Njohja e kontributeve të sigurimeve shoqërore me dy shtetet, Italinë dhe Greqinë, ku kemi edhe numrin më të madh emigrantëve shqiptar që janë larguar nga Shqipëria pas viteve 90. Në fakt, ka qenë një nga kërkesat e shpeshta që përsëritet artikulohet nga vetë emigrantët. Por teksa Greqia duket se nuk e ka në agend një çështje të tillë ende, Italia duket se ka hedhur një hap pozitiv. Në fakt, është miratuar një amendament, por a jemi pranë në shkrimit e një marveshje, çfarë do thotë më konkretisht? Ne diskutojmë në detaje, me të ftuarën që unë kam në studio, Beskida Aliaj, koordinatore e patronatit INAS Qiz Albania. Mirë se erdhët, kënaqësi t'u kem në studio. Mirë se u gjej, faleminderit për ftesën. Kënaqësia është tërësisht e imja. Në fakt, përgjatë ditëve të fundit është diskutuar shumë, është i mezipritur një zhvillim pozitiv për njohjen e kontributeve të ndërsjellja të paktën me Italinë, ku kemi një numër të konsiderueshëm rreth gjysmë milioni emigrantësh. Por a jemi pranë një marrëveshje në fakt? Tani kësaj i thon shpresë peshku në det dhe tiganin në zjarr. Që do thotë, është bërë një amendament, është një hap pozitiv, është bërë çereku i punës apo gjysma e punës nuk di si ta vlerësoj. Çfarë do thot amendament për publikun, pra ka kaluar në buxhetin, në bilancën e buxhetit të shtetit italian, një pik ku i ofrohet Shqipërisë, ose më sakt emigrantëve, jo Shqipërisë, emigrantëve të Italisë, një fond i posaçëm për çështjen e pensioneve. Në rast se ky fond do të shfrytëzohet politikisht, sigurisht që ai do të ketë funksionin e vet dhe do të shfrytëzohen këto para që janë në dispozicion. Këto para janë vënë në dispozicion për të shpërndar emigrantëve, apo për të organizuar të gjithë procesin e njohjes së kontributeve dhe shkuarjen drejt në nënshkrimit e një marrëveshje me shtetin shqiptar? Jo për procesin, sepse procesi është politik dhe nuk është se ka nevojë për këto fonde, por në rast se bëhet marrëveshja dhe hyn në fuqi, atë ky fond do filloj të shpërndan pensione, sepse marrëveshja për çfarë është? Që të vijën funksion pensionistëve dhe të shpërndahen pensionet në bazë të këtyre parave. Pra lekët i kemi, parat i kemi, tani duhet bërë marrëveshja. Këto janë akorduar në shifrat afërsisht të 7.6 milion euro, këto janë shifrat në fakt që kanë nxjerrur aktualisht, por nuk e di nëse janë tërësisht të sakta, sepse ka mendohet që janë disa shifrat e tjera rreth 12 milion, ndoshta jo 7.6, por momentalisht shifrat zyrtare që na kanë ofruar janë këto 7.6 milion euro për vitin 2023. Pra jo për këtë vit që sapo ka nisur. Pikrisht. Pra këtë vit që është 2022 që jemi tani, është vit bosh, nuk kemi para në dispozicion. Dhe këtu fillojnë lindin dyshimet e mia. Pse ky vit është bosh? Pra, në qoftë se këto para, pse nuk u vëm në dispozicion që nga 1 janari këtij viti? Por që gjithsesi ato nuk disbursohen pa një marrëveshje, kështu që ndoshta është kjo arsyeja. Marrëveshja, po, fondi mund të ishte vënë në dispozicion, po prapë edhe pse është vënë në vitin 2023 ky fond në dispozicion. Kush na siguron që do bëhet marrëveshja? Sepse në vetvete, vetë procesi i bërjes marrëveshje minimumi që do zgjas është 2 vite. Pra që nga sot, sikur të kemi vullnetin e mirë që të fillojmë punimet, dy qeverit, që nga dita e sotshme që po flasim, ulen, bashkëbisedojnë dhe fillojnë ngrejnë grupet e punës. Atër vetë procesi, minimumi që të merë, po bëj analogji edhe me eksperiencën e shteteve të tjera, me Gjermaninë apo me Belgjikën, aty ku kemi marrëveshje. Po, sa ka merë mesatarisht minima, që në momenti që nisin negociatat, pra që ulen grupet e punës, e deri në finalizimin e marrëveshjes. Të merë 2 vjetë, pra 2023 si pas meje, edhe kjo... është i djegur. Është i djegur. Pra sikur të ndodhim rregullia dhe të ecim me një ritëm shumë të shpejt, në 2024 fillojnë këto fonde dhe I shfrytëzojmë për t'i shpërndarë në formën e pensioneve. Në fakt, unë njoftua për mes rritit social të kryeministrit Rama një zhvillimi t'il edhe duket se pjesa më madhe e qytetarve e kanë marrë si të mirëqenë që tashmë kemi një marrëveshje dhe mund të tërheqim pensionin. Ka pas, Tafina, ka pas keq kuptime të mdhaja në mesin emigrantëve, jo për fajin e emigrantëve. Gjithë për mua është faji i medias që nuk është informuar si ç'duhet dhe ka shpërndar lajme të fryra, bombastike, si ku marveshja u arrit, si kur tani gjithka u krye, nuk e di pse ka qenë këtë dizinformim, madje nuk mund them shkaku ka qenë statusi që ka bërë kryeministri në Facebook, sepse fakt kryeministri ishte shumë i qartë, pra u bë amendamenti, kaloi, falenderoj Dragin dhe Di Majon, që është ministri dhe kryeministri italian,
Ndërkohë, tha që po vazhdojmë, është një proces që po vazhdojmë me punime, do punojmë me këtë pjesë. Pra bërim një premtim që do punojmë. Ai nuk tha që u krye. Kemi ne një grup pune që është ngritur posaçërisht edhe mund të nisë ndoshta së shpejti negociatat. Janë ngritur grupet e punës, mund të kenë një vit ose dy vite që janë ngritur që në kohën e pandemisë. Se sa po punojnë realisht, këtë nuk di ta them, sepse nuk jam pranë tyre. Por fakti, janë ngritur, kanë bërë ato propozimet e tyre në Itali. Në fakt, kjo amendament, unë do thosha, nuk është shumë fal politikës si arritje, por është fal komunitetit shqiptar në Itali dhe fal nesh, bashkë me komunitetin. Po, kemi bërë, në fakt, një lëvizje që duhet përgëzuar, që nga peticionet, që nga protestat. Kemi bërë një lëvizje. Lëvizja e parë që kemi bërë kanë qenë protestat, se nga kjo nisi. Kur u bën protestat e para këtu në Tiranë, para ambasadës italiane dhe marshimi vijoi drejt Ministrisë së Jashtme, bëm dy protestat një pas njëshme në muajin mars dhe në korrik në Mosgaboj, dhe këto ishin ai motori që i vuri gjëra në lëvizje. Direkt pas protestave, kur u panë që njerëzit ishin vërtet interesi shumë i lartë i emigrantëve, u bëm me njëherë peticioni, dhe peticioni arriti shifrën 12.000 e 600 firma që duhet ka përcyer një prag prej 10.000 firma, ky prag u ka përcyer dhe me këtë peticion ishim njerëz të nderuar që mund ta prezantonim te ministrat, pra te ministri Andrea Orlando që ishte si ministri i punës dhe çështjeve sociale, ju dorëzua, u vua ndjeni dhe u sensibilizua për problemin. Dhe pastaj vijuan gjërat edhe me amendamentin. Në fakt kjo ishte tentativa e tretë që u bë për amendamentin. Kishin bërë dy tentativa të tjera të mëparshme gjatë këtyre 6 viteve, po dy të parat u hodhën poshtë nga Senati italian. Nuk u miratuan në parlament. Ndërsa hera tretë rezultoi suksesshëm. Tani hera tretë shqyu që rezultoi suksesshëm, pra parat i kemi dhe kjo nuk përbën më justifikim për dy palet, qeverisë shqiptare dhe italiane, pra për dy shtetet, që të thoni nuk kemi para për juve sepse jemi në gjendje ekonomike të rënduar nga ana italisë. Por legjet i kemi. Po, a ka studime të detajuara në fakt edhe në momentin që është përcaktuar kjo shumë për të përdorur në rast të nënshkrimit të një marrëveshje? Sa qytetar shqiptar apo emigrant më saktë që jetojnë e punojnë në Itali prej vitesh pritet të përfitojnë gjithmonë nëse do të kemi sa afërmi një marrëveshje? Këtu vazhdo të ketë mjegullnaj, të ketë paqartësira, sepse shifrat 7.6 milion u vun dispozicion dhe u shpjeguar nga senatori Tomazo Nanicini që ne kemi marrë database, pra të dhënat nga IMSI, nga Instituti Sigurimi Shoqërore dhe në bazë të atyre dhënave kemi dalë në këto rezultate që kaq lek duhen akorduar. Por nuk ka asnjë lloj qartësie se kush janë kategori që përfitojnë dhe futen, kush janë njerëzit. Për shembull, çfarë do të thotë kategoritë? Radh parë. Pse nuk u akordua ky fond për vitin 2022 për ata persona që kanë punuar 15 vite në Shqipëri dhe 20 vite në Itali? Pra vitet i kanë dhe të quheshin në total të një bashkim të pensioneve, të kontributeve për një pension të viteve në mënyrë figurative, në mënyrë që ata e kishin mundësin 15 vitet i kaluan, 20 vitet në Itali mund të kenë dhe më shumë se 15 në Shqipëri, i kanë bërë 42 vite në total. Dhe këty, pse nuk dalin me njerën pension ata, me që fondi është? Pra, në momentin që kemi fond, ata e kanë të drejtën dhe në mungesë të marrëveshjes, po themi, që ta marrin këtë lloj pensioni. Pra, kjo pa kategori përjashtohet. Përjashtohet kategoria, jo përjashtohet, nuk po them nuk, që përjashtohet, nuk përfiton dhe nuk është, po. Nuk ka qarësi as nga ana e senatorit për të dhënë shpjegime, sepse ai në fund ja ka qenë edhe në komisionin në çështjeve sociale dhe di në brëndësi gjërave siç janë. I kanë lënë gjërat me paqartësia dhe me mjegullnaja. Po personat që kanë më pak se 5 vite punë në Itali, sepse shteti italian dhe ligji italian ka vënë dispozicion prej vitesh të drejtën që kush emigrant i ka mbi 5 vite punë mund të marrë pension nëse është në Itali në moshën 71 vjeç, ose nëse kthehet në Shqipëri në moshën 67 vjeç. Po ato që kanë më pak se 5 vite punë do të përfitojnë nga ky fond ose nga kjo marrëveshje nëse do të bëhet? Kjo është një pikë pyetje, pra, një paqartësi. Thjesht kanë lëshuar një zjarr në përvitin e ri ato shafka dhe ato zbukurimet, por ka shumë pikë pyetje nga mbrapa që lindin. Ose në rast se kemi... Pasi zhvillimi, ju keni pasur kontakte me deputet apo antar të Komisionit të Mbrojtjes Sociale në Shqipëri? Jo, me politikën shqiptare nuk kemi pas kontakte pas kësaj, vetëm me mediat, me njerëz, sepse është lajmi shumë i freskët në fakt që ka hedhur dhe
që ka ndodhur gjithë tonë ngjarje, që hodhi postime dhe kryeministri apo që na njoftoi senatori italian i PD-s, dhe duke qenë se është koha shumë e ngushtë, pak ditë ka ngjarja, filluam shpjegimin nëpër media dhe pasaj qëllon edhe viti i ri. Kështu që nuk jemi akoma në momentin që kemi marrë informacion. E kuptoj, por për te i mjegullajës, duket është një hap pozitiv, ne urojmë të shkojë drejt në nënshkrimit e një marrëveshje mes dy shteteve, me qëllim që emigrantët të arrijnë të marrin një pension të plot, të bashkojnë vitet, kontributet që kanë pasur në Shqipëri dhe ato që kanë në Itali. Por deri në nënshkrimin e një marrëveshje të tillë, çfarë mund të përfitojnë edhe për 2022-shin emigrantët shqiptar? Cilat janë procedurat dhe cilat janë kategoritë që munden të përfitojnë një pension? Dakor, në situatën e 2022-shit jemi ashtu siç kemi qenë në 2021-shin apo dhe vitet e fundit. Jemi në të njëjtat kushte që mund të përfitojnë apo mund mos përfitojnë. Dhe kur themi ato që mund të përfitojmë, pak ne si zyrë italiane që bëjmë kërkesa drejtuar IMSI-t për të marrë pensione italiane, vazhdojmë të qëndrojmë të fakti që kemi pensionet si emigrant i readhesuar, për ata emigrant shqiptar që kanë punuar në Itali, mbi 5 vite punë, pra kanë punuar 5, 6, 10, dhe në 20 vite, e kam thënë dhe herë tjera që minimumi që ka vënë Italia kufiri minimal është 20 vite punë, ata që nuk arrin dot të bëjnë 20 vite punë në Itali, apo nuk arrin dot të kapin shifrën 690 euro që është minimumi i pensionit, duhet pa tjetër pra të marrin, ta kenë këtë shifrë, sepse kjo është minimumi jetik, një farë mënyra, ose minimumi jetik her 1.5, ka një formulë që është 460 euro 1.5, bëjnë 690 euro. Pa. Dhe kush nuk e kap këtë shifrë, nuk mund të marri pension, se dy kushte janë, një të kesh 20 vite punë, dy të kesh masën e pensionit 690 euro. Dhe kush nuk e plotëson njërën apo tjetërën, atër futët në kushtet dhe rrethana të veçanta që do vijemi ne pasaj në dispozicion për t'i plotësuar këto boshliqe dhe ansorat, ligjet të tjera që vijen në dispozicion. Dhe ligji është për emigrantët e readhesuar, si që thash, që kanë mbi 5 vite punë, e marrin pensionin, dikush që ka 10 vite apo 15 vite kemi eksperiencë që në zyrë kanë marrë në zyrë, jo si i ka dhe në zyrë ajon, i ka dhe në IMSI gjithmonë, ne vetëm bëjmë komunikimin me IMSI-n, bëjmë kërkesën dhe IMSI na akthen përgjigje. Kanë pasur dhe pensione prej 623 euro, kjo është pensioni më i lartë në fakt që ka qenë pensionisti që e ka marrë këtu nga Tirana. Po, ato që kanë vetëm 5 vite, sa marrin afërsisht? Po, njëri që merrë një përgjigje pozitive dhe nga IMSI ishte 180 euro. Me 5 vite, po jo të gjithë e marrin 180 euro, mos që është e variueshme. Sepse është e variueshme, nuk do jetë njësoj si për vllajin me vllajin tjetër apo me shokun, nuk bën krahasime. Sipas kjo punës që kanë bërë, pagesës që ata kanë marrë për gjatë këtyre viteve. Se ka dy faktor, një herë sa vite punë ke, ok, 5 mund të kenë dy persona 5 vite barabart, po varet sa kanë dhënë kontributën, nëse njëri ka pas një punë me kontribute të ulta, sigurisht që pensioni do dalë i vogël. Nëse kontributet kanë qenë të larta, ai do i marrë pensionin më atë. Rasti konkret me 5 vite kishte kontributet e kënaqshme, që i kishte derdhur për gjatë këtyre viteve në Itali dhe i doli 180 euro. Nuk është një shumë as e madhe as e vogël, ndërsa ato që kanë punuar me 15 vite punë, thash kanë pasur edhe 623 euro, 500 euro, diku te 500 euro si varian. Këto persona janë kthyer në Shqipëri. Jo sepse ju kam thënë unë, sepse nuk do ma vë njëri veshin, si ju them unë, sikur të flasë tërë ditën, por rrethanat e jetës u kanë ardhur të tilla që janë detyruar të kthehen në Shqipëri, pasi kanë, nuk kanë pasur një punë, i kanë nxjerrë nga puna, mund të jetë mbyllur fabrika e tyre, kanë qenë shtëpi me qira dhe pa punë dhe me qira nuk përballohet jetesa, kanë menduar të kthehen në Shqipëri, të paktën në Shqipëri kanë një shtëpi të tyre. Në këto ata që kërkojnë kryesisht të riadhesohen në këmbim të një pensioni siç ofron shteti italian, kanë jetuar shumë kohë në Itali? Pra, janë ata që edhe kanë bërë 10, 20 vite, për më shumë se një dekadë, apo janë kryesisht ata që kanë pak vite dhe ndoshta nuk kanë kryuar një lidhje shumë të fortë? Ka pas edhe njerëz që kanë jetuar 20 vite, ndoshta edhe më shumë. Por duke qenë se në gjatë këtyre 20 viteve që kanë jetuar, në vitet e para kanë punuar në të zezë, apo herë me punë dhe herë pa punë, gjatë këtyre 20 vite, atyre nuk u plotësohen dot 20 vite dhe ngelen pa pension. Kështu, mund të kenë në këto 20 vite jetesë në Itali, mund të kenë 15 vite kontribute të mbledhura në total. Dhe me 15 vite kanë marrë vesh lajmin nga njëri tjetri, po edhe nga media, sepse sqarimet janë bërë tashmë në pranë studiove tuaja her pas here. Kanë marrë vesh lajmin e mirë,
mund të gjendën në Shqipëri prej 70 vitesh apo më shumë, ofron të zyra, në fillim i është duku lajmi pabesushëm, sepse duke ju drejtuar zyrave të insin Itali ju kanë thënë, jo, po nuk i padhe 20 vite punë, nuk merë gjë, po nuk u kanë thënë dhe ligjën tjetër për emigrantët e riadhësuar me statusin, pra në Italisht quhet emigrantë rimpatriati. Me këtë status me njëherë fitojnë këtë pension. Je kanë provuar në zyrë, me ato dyshimet të tyre nëse do dalë apo do dalë pensioni, kanë paraqitur dokumentat, kemi bërë kërkesën dhe për një muaj deri në 2 muaj u ka ardhur përgjigja dhe sot u bën disa vite që e gëzojnë pensionin. Njoftoj njëri tjetrin. Keni një shifër se sa është numri i emigrantëve të riadhësuar që kanë përfituar një pension të tillë për gjatë viteve të fundit? Shifrat mund të them kush është ofruar pranë zyrës sonë. Sigurisht, ato që janë përmes dokumentacionit pranë jush. Rrëth 2000 ca pensione kemi bërë deri tani. Por mund të ketë dhe emigrant që akoma se din ekzistencën tonë, që mund të jenë në fshatra dhe nuk i ndjekin lajmet, apo dhe në qytete nuk i ndjekin në mënyrë të vazhdueshme se çfarë po ndodh, apo nuk kanë hyrë në kontakt me njerëz që e kanë marrë këtë pension, që të shpërndahet llafi dhe ta marrin vesh lajmin, dhe janë jo përfitues, sepse në thjesht nuk e dinë që e kanë këtë drejt dhe ekziston zyra dhe mund vinë ta bëjnë. E kanë të vështirë të heqin dorë nga përfitimet që ofron shteti italian në këmbim të një pensioni? Për shembull në aspektin e shëndetësisë, në momentin që janë në mosh pleqërie, sëmundjet kronike dhe trajtimi që mund të marrin në Itali pa diskutim që është më i kualifikuar se në Shqipëri. Po Italia në fakt i ka bërë llogaritjet e veta, Dafina. Domethënë, kur e kanë nxjerrë këtë ligj në vitin 2012, e kanë mirë menduar që këto emigrantë që do kthehen në Shqipëri me statusin e emigrantit të riadhësuar duhet të heqin rezidencën. Dhe me rezidencën janë të lidhura gjëra zinxhir. Kush janë të lidhura? Çështja e trajtimit mjekësor falas nga Italia. Në moment që ti ke një rezidencë në Itali, ke të drejtë të të drejtosh spitaleve italiane dhe të marrësh çdo lloj shërbimi falas, të drejtosh farmacive dhe ti marrësh ilaçet me rimbursim, me një kuotë shumë të vogël, ndoshta 2 euro, më shumë a shumë të vogla ose dhe falas. Pra të rimbursuar, çdo gjë është rimbursuar nga shteti në momentin që ke rezidencë italiane. Dërsa një në bazë të ligjit italian u themi që duhet ta heqësh rezidencën për ta marrë këtë pension, sepse ata mund të jenë emigrant që jetojnë në Shqipëri fizikisht, efektivisht, por rezidencën a vazhdojnë ta kenë të fëmijët e tyre. Dhe ne në këtë moment i themi jo, duhet ta heqësh rezidencën, duhet ta marrësh certifikatën që e tregon dhe dëshmon këtë që ke hequr rezidencën, po do ta bëjmë pensionin. Në këtë moment sigurisht që është dilemë për ta dhe unë i këshilloj vërtet me shumë përzemërsi si t'isha fëmija i tyre që bëj kujdes, mendoje mirë, kusht të levërdis më shumë, ta marrësh pensionin italian apo ta ruash këtë drejtën për trajtim shëndetësor falas. Pleqëroje mirë me fëmijët e tu dhe me familjen tënde dhe shif kusht të del llogaria më mirë. Pastaj ato e mendojnë dhe pasi janë menduar mirë, vinë në zyrë dhe thonë duam të bëjmë pensionin. Ata që zgjedhin të bëjmë pensionin, ata që nuk zgjedhin të bëjmë pensionin në moshën 67 vjeç, nëse kjo është mosha 67, me 5 vite pune sipër, atër thonë jo mua më lëvërdis se kam smundje kronike, më lëvërdis të mbaj shëndetësinë. Atër po pres deri në moshën 71 vjeç. Nga 67 dhe 71, thon 4 vite të presin. Në moshën 71 vjeçare nuk u duhet të riadhësohen për ta përfituar këtë pension. Ruajnë edhe rezidencën italiane, edhe marrin pensionin. Kërkesën mund ta bëjnë të neve, rezidencën mund ta ruajnë të fëmijët e tyre dhe vazhdojnë të jetojnë pjesërisht në Shqipëri dhe pjesërisht në Itali. Por ama, pas 4 vitesh e kanë këtë drejt pra në moshën 71, ta marrin këtë pension. Kështu, ata që kanë këto dilema, të kthehem apo mos kthehem, të heq apo mos heq rezidencën, kanë edhe zgjedhjen e dytë që është moshën 71 vjeç. Ndërsa ata që nuk janë rikthyer, marrin pensionin social nëse nuk i kanë bërë 20 vite punë, e marrin në moshën 67 vjeç deri në moshën 71 vjeç. Pensioni social merret në Itali. Pra duhet të rrish patjetër në Itali, mos lëvizësh fare nga Italia më shumë se një muaj në vit. Pensioni social për llogaritë të ajsa është minimumi jetik i njohur me ligj në Itali? Është i barabartë me minimumi jetik. Minimumi jetik zyrtarisht është 460 euro. Pastaj nga rajoni në rajon të Italisë, në veri të Italisë, nga që kosto jetesës është akoma më e lartë, ky pension mund varioj deri në 610 euro ose 620 euro. Ndoshta në jug është akoma më ulët. Pra llogaritet me koeficient të tjerë, në varësi të kostos jetesës edhe të shpenzimeve, është kur themi minimumi jetik, nuk është njësoj në të gjitha rajonet e Italisë. Kështu që kjo do jetë shifër e ndryshme për secilin pension. Por për pensionin social, përveç se nuk duhet largosh nga Italia më shumë se një muaj në vit, duhet të kesh të bësh të deklarimin e të ardhurave nga Shqipëria.
Dhe deklarimi të ardhur nga Shqipëria është duhet të deklarosh pensionin shqiptar dhe më një nga ky pensioni social zbritet shuma pensioni shqiptar. Pra nga 460 euro që është zyrtarisht minus 100 euro po themi nëse i kam nga Shqipëria dhe merr diferencën 360 euro. Në mënyrë që të gjitha të ardhurat e ti mos të i kalojnë 460 euroshin. Edhe kjo pra ka to kleçkat e veta. Ndërkohë, nëse do të kishim në shkrimin e një marrëveshje, të gjithë emigrantët do të shkonin drejt bashkimit të viteve kontributive të Shqipërisë me Italinë, e në fakt do të kishim një pension të denjë pleqërie. A, në që ose do bësh marrëveshja, sigurisht që do bashkoshim vitet, nuk do i kishim këto kushtet, jo po duhet të heqesh rezidencen, jo po duhet të rish 11 muaj të vitit, sepse në mënyrë figurative do të mblidheshin këto vite. Shoh shpeshen komentet e emigrantëve keq kuptime, jo të gjithë, po një pjesë vazhdojnë të keq kuptojnë, se mendojnë, po bashkuan vitet e punës që ky shqiptari ka kryer në Shqipëri dhe në Itali, do barazon edhe rrogat. Kuptohet që një shqiptar, një rrog mesatar në Itali e merr 1200 euro. Në Shqipëri 300.000 lek, po themi. Dhe thonë, po si mund të barazohet një rrog 300.000 lek shë shqiptare të vjetra me 1200 euro shë në italian? Pra dhe kontribute që do jenë në të njëjtin proporcion me këto rroga, si mund të barazohen? Jo, nuk barazohen as rrogat dhe as kontributet. Çfarë ndodh? Në mënyrë figurative mblidhen këto vite. Pra një shqiptar që ka punuar 14 vite në Shqipëri dhe 19 vite në Itali, dhe nuk përfiton pension tek asgjëri, pension minimal, sepse këtu duhen 15 në Itali 20. 20, dhe po mos kjo ekzistoj kjo marrëveshje, ai me 33 vite punë në jetën e tij dhe nuk merr asnjërin shtet pension, ngelet pa pension me 33 vite punë. Po të bëhet marrëveshja, në total i quhen 33 vite punë dhe nga këto 33 shteti shqiptar jep pension për 14 vitet e punës, që po themi mund të jetë 50 euro afërsisht, po themi se nuk e di saktësisht, do bën llogaritje. Besoj nuk shkon më se 60 euro. Po, ose 60 euro, ndërsa Italia do japi për ato 19 vite, po themi 800-900 euro sa mund të shkojë. Marrëveshja do bën të mira, patjetër që do bën të mira, po çfarë po ndodh në aktualitet? Ta fina gjë që se kemi përmendur më përpara në studio. Po synohet të bëhet një reformë për pensionet në Itali për gjatë këtij viti. Çfarë do thotë kjo? Sindikatat, përfshi edhe sindikata jon, janë katër sindikata kryesore që është Inas Qizli, që jemi ne, është CGL, është Italuili, Akli, të cilat janë bashkuar me njëra tjetrën dhe po lobojnë fuqishëm që të bëjnë një reformë të re të pensioneve. Dhe çfarë parashikon kjo reformë? Një, që të ulet mosha e pensionit nga 67 vjeç në 62 vjeç, 5 vite më një herë. Njësoj për burrat dhe gratë. Por njësoj për burrat dhe për gratë, sepse mosha 67 vjeç është shumë e lartë, sidomos për emigrantët 67 është tepër, duke pas parasysh që bëjnë punët më të rënda. Krahu, dhe në 67 vjeç ndjen vërtet shumë të lodhur fizikisht për të vazhduar për të punuar. Dhe do ulet kjo në moshën 62 vjeç. Kjo është ajo çfarë kërkojnë sindikatat tona, të katër sindikatat italiane që janë vërtet shumë të fuqishëm dhe ku flasin sindikatat, një famyrë e hesh qeveria. Kur përmend Italinë, në Itali flasim, nuk jemi si në Shqipëri, siç thon hajde në sindikata, se nuk ka sindikata, sa hajde në o si përmarrës të huaj për të bërë, për të hapur ndërmarrjen në Shqipëri, se ne nuk kemi sindikata këtu. Atje kur flasë sindikatat, një famyrë e hesh qeveria. E themi realitetit. Pra keni besim se mund të ulet vërtet me 5 vite? Kanë rënë dakord parimisht, por çfarë ndodh, ku në cilën pikë nuk kanë rënë dakord. Qeveria Dragit propozon që përgjatë këtyre 5 vite nga mosha 62 deri në moshën 67 vjeç të mbahet 23% e pensionit. Është një shumë e lartë. Ndërsa sindikatat tona, duke bërë edhe negociata dhe bashkëbisedimin tavolin, por duke bërë dhe manifestime dhe protesta, këtë 23% ne kanë ulur në 10%. Dhe jemi të pika 10% që duam ta heqim fare edhe 10%, mos të mbahet nga pensioni. Dhe me këtë reformë të re që synohet të arrihet dhe besoj që do arrihet, çështja marrëveshjes një mënyrë zbehet. Çështja marrëveshjes për pensione zbehet ose do del jashtë loje, sepse të 10% e emigrantëve do përfitojnë me reformën e re të pensioneve. Dhe kjo reformë synohet të firmohet dhe të përfundohet në këtë vit. Dhe prandaj parashtrova si kërkesë pse pikërisht u la ky vit bosh dhe këto fonde u vunë që nga 1 janar 2023-shit. Duke pas parasysh që qoftë senatori Tomazo Naniçini është brënë si gjërave, atëherë ky vit bosh ndoshta është lënë për këtë arsye. Për të parë se sa përfitojnë apo jo nga si do shkoj reforma për pensionet, edhe tërmarrveshja dhe fond, e pasaj në qoftë se kjo reformë për pensionet
arrijet dhe besoj që do arrijet në 2022. Dhe për emigrantët? Atë këto fonde që do vijnë në dispozicion dhe që nuk do jenë më aq të vlefshme dhe nuk do jenë më aq të dobishme. Ku të shkojnë? Po këto fonde, kush i dha? I dha IMSI? Apo i dha një buxhet ekstra nga shteti italian. Pra këto paqartësi duhen zbuluar. Thash, po ato persona që kanë punuar mbi poshtë 5 viteve në Itali, a do përfitojnë nga këto fonde dhe nga kjo marrëveshje? Po këto emigrant shqiptar që kanë punuar në Shqipëri, më pak se 15 vite punë, a do përfitojnë nga kjo marrëveshje? Po shteti shqiptar me që marrëveshja do të jetë bilaterale kur të bëhet? Arta ajo ditë sa më shpejt. Në qoftë se kjo marrëveshje bëhet, atëherë shteti shqiptar, marrëveshjet bilaterale dhe detyrimet janë të ndërsjellta. Ai ka në dispozicion shteti shqiptar këto lek për t'ju dhënë pension emigrantëve që kanë më pak se 15 vite punë, se janë një zë i veçantë i buxhetit, kur e dim që informalizimi, informaliteti në Shqipëri është 50% informaliteti në Shqipëri, pra është komplet evazion fiskal, komplet, nuk mund të shprehem kaq rënd, po ka evazion fiskal, ka informalitet, 40-50%. A është në gjendje shteti shqiptar të vëjë një buxhet, të ketë një fond, siç e vuri Italia në dispozicion, se mirë e vuri Italia, po duhet ta vëjë të njëjtin fond edhe Shqipëria, jo në këto masa, po aq sa është kapaciteti shqiptar, po aq sa është, a është në gjendje Shqipëria ta vëjë? Pra janë disa pikpyetje që duhen qartësuar dhe këtë lloj qartësimi se marrin nga askush, as nga senatori, as nga qeveria, janë bërë thjesht këto lajme bombastike dhe shpresojmë që së afërmi do të sqarohet edhe kjo mjegullnaj, duke qenë se ky është një zhvillim vetëm i para pak ditëve. Po, uroj që po, të marrim përgjigjet sakta dhe të qartësojmë të gjithë. Të paktën publiku të jetë sa më i qartë për çfarë po ndodh dhe çfarë do ndodhi. Faleminderit që ishit me mua në studio edhe për shpjegimet mjaft të vlefshme në fakt për gjithë emigrantët që na kanë ndjekur edhe do të mund ta ndjekin edhe në rrjetet sociale bisedën së bashku.